Mjeku i njohur tregon me të papriturën që po përballet tek infektivi. Infeksionisti Dhimitër Kraja ka treguar se ditët e fundit mjekët e spitalit COVID-1 po përballen me një situatë të re. Numri pacientëve që ka nevojë për shërbim spitalor po rritet nga dita në ditë, ndërsa të gjithë shtruarit rezultojnë të pavaksinuar. Prej disa ditësh ndodhemi në një moment të tillë që në spital ka disa të dhëna të reja. Nga pikpamja statistikore kemi një shtim të vlerësueshëm të rasteve. Një karakteristik të përbashkët e tyre është se të sëmurët janë të gjithë të pavaksinuar. Virusi qarkullon ende në Shqipëri, duke ruajtur infektueshmërinë e tij, ka thënë mjeku.